besa do ekzistojë. Kështu që do ndahet asnjëherë nga ne. Unë mendoj kështu. Realisht jam njëri i besës, edhe ecim me parime shumë drejta, kështu që edhe mish çka kam, shqyrë Zotit më kanë rrah gjithë të këtyre parime. Ndërkohë që me anglisin jemi duke u futur në studio, unë ju lë edhe pak me ato pamjet të cilat ishit në fakt duke i parë me makinën edhe logon Shqipëri-Kosovë. Mirë, ka qenë një ditë shumë e veçantë kjo e sotmia, ka qenë një ditë e cila ka qenë mbushur totalisht me fest, me energji, me shqiptar, të cilët kanë ardhur, kanë mbritur në Shqipëri nga kudo, edhe ata që kanë lënë ditën e sotme edhe nëse kanë patur një punë, e kanë lënë për të festuar edhe për të bërë bashkë. Për të bërë bashkë për ditën e flamurit, kanë nga ata të cilët janë, jo se janë më pak patriot, ata të cilët nuk e kanë një makinë kështu, duhet ta themi anglisht, apo jo? Do të thënë, nuk është se ti je më pak dikush është më pak patriot nëse nuk e bën makinën ku që zi. Do të thënë, makina është i zgjidhja ime, ku vajtë sa kam pas mundësi, jam mundu që t'jap bashkim gjitha ndej, pra ndaj kam vajtë edhe Kosovën dhe Shqiprinë makinën time, dhe kur doj që shkoj edhe në Kosovë, marja respekt të jashtëzakonshëm. O Shqipe në alo njëri, o Shqipe ajde për kafe tjetëri, foto? Pa tjetër që bëjmë foto. Edhe fakti më jep ndjesi shumë të mirë që kam goxha për kraje, sepse normalisht unë simbolet më të mirë që kemi ne përmbajnë makinën time. Kendo një gjithë veçantë që nuk duket nga jashtë, pra që ti e mban aty në makinë, nuk e pam nga brënda. Po të shi nga brënda. Nga brënda nuk lejohet. Edhe lejohet, por kam aksesor që përdor në për ofro dhe në për mali, ku doj që shkoj. Po në për mali, për shumë, kur takon njerës të cilët janë të staneve, kur të shohin për shumë me flamurin, me logot atë, si është për ty, si është emocioni për ata, sa ta janë ndrysha, ata nuk është rallë zbresin edhe në qytet, rallë e vizitojnë ndoshta edhe Shqipërinë. Me thonë drejtën rallë zbresin edhe në qytet, po që janë guxhat informum. Edhe realisht kur shohin, i bën guxha për shtypi, afrohen, bëjnë foto, kanë atë tendencën të të pyesin pse e ke vendosur shumë sa bukur ky flamuri këtu, domethënë çat ka shtyp, po që unë kam. Me thonë drejtë kam bërë shpirtërisht gjithë logimin asaj. Po familjarët e tu kur e kanë parë makinën çfarë kanë thënë? Familjarët e mi, normalisht ato më njohin se mi din sa i çmenduria. Edhe miqtë e mi e din fare mirë që unë nuk duroj fare kështu te kjo pjesa. Tashi... Ata janë krenar. Krenar. Sa do të mundohemi, ne duhet bëjmë vetëm krenar familjarët, vëndin tonë, gjithë shqiptarët, me gjese sa do pak të voglja, apo sa do pak të mdoja, rëndësi ka që nuk dëmtojnë imajin e Shqipëris. Edhe influencohet vetëm të shkoj për mirë i emri Shqipëris. Êshtë, ti si e ndjen vetë, të duhet që të thosh jo vetëm Shqipëri, po më thoje, po besoj edhe jashtë, lëviz edhe jashtë. Në të ndredhën, me makinën time, kam qenë deri në Spanjë. Deri në Spanjë? Pa, kam vizitu gjithë bregdetet. Pa, këtë zonën e Mesdeu. Kam i qikë që flikë shuj që kemi në i qadrë, kam pingu lartë dhe gjojmë në i qikë, zhytëna në i qikë, do më të në i kam gjitha në një. Si. Edhe atje kam pa dhe kam taku guxha shqiptarë. Rrugës, sa po shifshin, sa u që diqin të shqishnë. Del për gjuhet ti, thua, po? Po dalj dhe ka pak se të shqie kja në i qikë shu trashiku me ka gjyshi, po që pa bët dëmtime ma. Shu që jemi sensibilizu. Edhe si, të kanë ndaluar në njëherë në një shqiptarë që jeton jashtë që të ka parë me makinë? Po, për zotin më kanë ndalu. Ku, në qa vëndesh? Në Kosovë zbët fjali. Po, jo në Kosovë, flasë, në vijën bregdetarët me zeo. Dhe më kam qenë, se kam bërë gjitha të rrugën në Itali, pësaj kam dalë që e vipëm tragedit a rritëm në Spaj, po në Spaj njërë. Edhe shumë turista, edhe shumë turista, tuj që imaginon bonin flamurin.